Familia Jaffa ndodhet në Udhkryq. Krye familjari ishte sëmurë me tuberkulozë, gruaja epileptike dhe po ashtu me një fëmijë me diabet, ai ishte detyruar përsëri që të dalë në rrugë. Pasi pasionime të dhënë nga një grua që u ka paguar qiran për 2 muaj rresht, tashmë s'kan më asnjë mundësi mbijetese. Jaffa thekson se është ndërprer ndihma ekonomike, pasi komisioni ka konstatuar televizor në banesë, për ato i përkishin pronarit të shtëpisë që i kishin strehuar. Nga dhënë, unë s'kam mundësi, kam 3 kalamaj. Vetë jam i smur me tuberkulozë, me hemoragji gjaku, më ka thënë doktorat me dalë jashtë, me ushtu spital urgjent, unë s'ka mundësi jashtë me ushtu asë i gjo, i kërkoj ndihmë, njerëve, sa të kënë mundësi, me në animu, se unë s'kam që me bo, jam i smur, nuk punoj do të qabë mledhë për ka thënë, vesh kalamajt, edhe gotë më ka dalë me diabetul për dje, më ka dalë, kam ble gjithë ato ilaqë që i kam marë vërësi, s'kam si t'ja bëj bukë, s'kemi ma hongë. Me 3 fëmijë, vetë me smujën e epilepsisë, me një burë invaliditetin që nuk e merë fare, me 3 fëmijë, si do mos se i vogli që 7-7 mushë, unë rrugë dhe se rrugëve t'jam. Unë pashpi se pashpi jam. Po, një mundësi e ime e vetë, vetëm për atë fëmijë të bojnë dërmanin paten, për ne ma nuk ka problemë. Bashkia së më ka përëndua si gjo, kam shku me bore letat, kam lanë letat e përkraj, si kam duzu, më thanë duhet pas treja, këto gjitha vaktinja shkollet, kalamaj gjitha, i kam duzu, nuk ashtë me ato. Nuk i përto li kurset, më thamu si ketë vidore, ketë gjojna, nuk janë të mijat, janë përnari shpiz, gjitha. Janë, edhe kontrat nëse i ka bore, ja ka pagujt ajo një gru. Në muajnë dhe torë kjo familjo përzuan një banes ku që ndronë të më parë, sepse nuk ishet paguan dhe qera në shtëpisë. Pas publikimit të historisë syre fatkeqe, dikush ju pagoj 2 muaj qeran dhe familja u strehua gjatë saj periudhe. Tashmë pronari banesës pas një afati të lënë, i ka drejtuar përsëri drejt rrugëve.